Ndryshime në kodin penal, të cila do të sillin dënime më të ashpra për të gjithë ata që shkatërrojnë mjedisin, ka qenë ky paralajmërimi i kryeministrit Rama gjatë vizitës në Kras të Krujës, e shoqëruar edhe nga ministri i mjedisit Lefter Koka gjatë aksionit kombëtar të mbjelljes së fidanëve pyjor, ndërkohë që ka akuzuar edhe guroret se kanë shkatërruar malin e Skënderbeut. Rikthimin në normalitet të malit Skënderbeut e kemi detyrim kombëtar dhe do ta bëjmë me patjetër. Pas fazës mbjelljes fidanëve në Rafshina, duhet bëjmë edhe hidrombjelljen në mënyrë që të mbyllim këtë plagë që na shef gjithë bota sa zbret në raportin Nën Tereza dhe është një turp kombëtar. Do të marrim masa të reja në kodin penal për këtë punë. Është e pamundur ndryshe, nuk marrin vesh ndryshe njerëz që janë mësuar të spekulojnë, të abuzojnë edhe të korruptojnë vite të tëra. Është e pamundur. Nga ana tjetër, ministri i mjedisit Lefter Koka përmes një postimi në Facebook ka shkruar se kjo zonë e degraduar nga shfrytëzimi ndër vite pa kriteri guroreve. Tashmë do të shndërrohet në një zonë të gjelbëruar. Gjatkohës kur ishte në opozitë, kryetari i PS-së Edi Rama i kërkoi qeverisë Berisha që të ndryshojë ligjin për shfrytëzimin e guroreve si një mas për të mbrojtur mjedisin, por edhe pas më shumë se një viti në pushtet, qeveria që vetë Rama kryeson nuk e ka bërë një ndryshim të tillë në ligj.